Po vazhdojna me inicialet e banorëve të Big Brother VIP 4 Kosova, siç e kemi bo par dje, ose dje. Një numër i madh i kanë gjetë shumicën e banorëve, por jo të gjithë, sido që t'jetë, na po vazhdojna sot. E kam një emën që për mu personalisht nuk e di pse duhet me konë aty. Mundet me ndryshu, me pru shumë sa në tali për zonën se me grip. Është BK, okej? Një kushërin e Mia Khalifës për ka mbiemni. Se s'po thom që është kushërin për një me asena, por për nga mbiemni ose për qysh prezantohet. E flet shqipe me zor, e pff, nejse. Nuk e di sa është e sigurt që ka me kund, por tri burime ma kanë konfirmu që do t'jetë nana, se di çka ka me lyp aty, pse, qysh tek, ta shohim, e vështirë. Pastaj një emër tjetër shumë interesant është një koleg nga gazetaria me inicialen K. Ai njihet veç me K, nuk njihet me emër në me mbiemër. Është interesant, shumë figurë interesante. Një ftesë interesante e cila s'është konfirmu pi burimeve është A.P, okej? Pra, A emni, P mbiemni. Edhe një tjetër ftesë po ashtu që s'është konfirmu nga burimet është N. N, pra si nana, veç N, okej? Edhe ajo s'është konfirmu, nuk e di sa është interesant. Vjen prej shtetit tam, po nuk e besoj që ka me konë mrena. Kush o tjetër? Ka do emna, po pilojna për videon tjetër ma mirë.